Sot të dielën dy subjektet politike shqiptare, Forca e Re Demokratike dhe Koalicioni Bashkë për të Ardhmen e Ulqinit, në orën 13, janë takuar në zyret e ndërtesës e komunës e Ulqinit dhe kanë vazhduar negociatat për të përgatitur infrastrukturën për kanëse për të bërë marveshje eventuale që të udhëheqin me Ulqinin. Në këtë takim, si që marrim vesh, ka qenë iftuar dhe përfaqësu si Unioni Demokratik të Shqiptarve, por lideri i kësaj partije pikërisht në këtë termin ka organizuar konferencë për media. Kryetari i Forcës së Re Demokratike Nazif Cungu para kamerës së televizionit TUTA ka sqaruar qëllimin e takimit të së dielës. Ne sot kemi vazhduar bisedat me koalicionin Bashkë për të Ardhmen e Ulqinit, por në këtë takim nuk kanë përfaqësuar si Unioni Demokratik të Shqiptarve dhe prej përfaqësues të media kena mësuar se përfaqësues të Unionit Demokratik të Shqiptarëve nuk kanë për arsye se ne jemi takuar me përfaqësues të DPS-it, kështu që ai takim ka qenë në kërkesën e kryetarit të DPS-it të Ulqinit, zoti Lorën Rekish, e ka qenë një takim jo zyrtar, për çka unë edhe kam njoftuar sot përfaqësues të koalicionit dhe na kena vazhduar sot me takim ku kena shqyrtuar marrëveshjen për formimin e koalicionit të cilët e ka përgatitur gjatë ditës së djeshme grupi punus i formuar para dy ditësh. Në këtë grup punus ka marrë përfaqësues të forcës, UDSH-s edhe të koalicionit. Një moment i ri në lidhje me koalicionin e mundshëm është se kandidati për kryetar tash është prej anës së koalicionit Fatmi Xheka, që është një moment i ri për ne, pasi që në kërkesën e tyre që më herët, na jena dekorduar që barci të listës mos të jenë kandidat për kryetar. Për atë arsye, na kena vendosur që këtë propozimin e tyre ta drejton drejt këshillit qendror dhe ku do të marrim qëndrim në lidhje me të. Ndërkaq, barësi i listës së koalicionit Bashkë për të Ardhmen e Ulqinit, Fatmir Xheka, u përgjigj para gazetarëve se jemi takuar dhe kemi zhvilluar bisedime, por nuk kemi marrë asnjë vendim. Vazhdojnë negociatat, u shpreh Xheka. Zvolta, hajtë, kërë pitaj. Doa je istupila iz pregovora, to ste sigurno čuli. Nismo čuli, nego nismo i vidjeli danas. To znamo. Zvanično nemamo nešto, neku drugu informaciju tiče DUA. Mi nastavimo još. Nismo još ništa odlučili. Nastavimo još jedno dva dana. Opet sastanak sa Forcom, koalicija zajedno za budućnost Ulcinja. Recite nam, da li je ponuda Force da vama pripadne mjesto prvog čovjeka opštine tačno i da li je ona vama prihvatljiva? Ostaje da se vidi. Sve ćemo se dogovoriti polako. Znači, za sada je toliko. Kako komentarišete istupanje DUA iz pregovora? Oni su to zvanično objelodanili na presu koji se desio prije dva sata. Dakle, rekli su da su siti trulih kompromisa i neprincipijalnih trgovina i da od danas isključivo pregovaraju sa DPS-om. Ovo je me nova informacija, znači za sad ne mogu ništa reći, vidjet ćemo šta su izjavili, pa imat ćemo dodati komentar. Hoćete li pregovarati sa DPS-om? Vidjet ćemo. Hvala. A nadate li se da će albanske partije uspjeti da postignu dogovor i da one osvoje vlast? Volja postoji, već je treći, četvrti dan, nastavimo još. Nadam se da ćemo doći do dogovora. Hvala. Kryetari Unionit Demokratik të Shqiptarve, Mehmet Zenka, akuzoi dy parti tjera shqiptare në bisedime se gjoja ato po tentojnë zhvlerësimin e Unionit Demokratik të Shqiptarve. Krahas qëllimeve të sinqerta të cilat kanë qenë prej, kanë rjedhë prej Unionit Demokratik të Shqiptarve, dyshimet tona janë të regu të arsytumuna. Sepse, edhe pse ka qenë marveshtja, që nga këto mledhje, mos të delet me kumtesa, me njërë atë natë, apo të nesërmen, delet me kumtes apo me gjysëm të vërteta, ku thuhet që Unioni Demokratik i Shqiptarëve dhe Forca janë dakord me propozimin e Forcës që kryetari të rjedh prej koalicionit për të mirën për të ardhmen e Ulqinit. Dhe dishim që një gjysëm e vërtet e shumë ma damshme se një gënjeshtër, neve nas ishtë, nas soli edhe deri të
prurje të një vendimi cili është me të vërtet i fështirë për ne. E vërteta e thatë qytetarë të ndërumë, është që përfaqësues të forcës ja propozuan koalicionit për të ardhmen e Ulqinit që ata ta kenë kryetari. Në formën, po të japim ne ty kryetarin si këthim borxhit që na ke dhanë ti ne kryetarin para dy viteve. Që tjetë edhe ma tragjike kjo situatë. Kjo thënje bëhet në prezencën e Unionit Demokratik të Shqiptarve. Bëhet në prezencën e partisë e cila ka pagu kontën e kësaj politikë apo këtyre marrëveshje të kalbura. Pa asnjë farë respektit ndaj nesh. Neve për hir të mirëvajtjes bisedimeve, nuk kem reagu në moment, sepse s'kem dash të jemi përçarës, sepse ende kem pas noshta i farë shpresi që i to bisedime do shkojnë në drejtimin e duhur. Mirë po, edhe pse jemi marrë vesht që partitë shqiptare të bisedojnë për një koalicion në dërsjelt, si që ka kërku edhe opinioni Gjani Joni, ashtë shkuar pa koreksia ty në vazhdon, sepse krahas ty në bisedimeve, parti tjera kanë shku dhe në bisedime tjera për formimet disa koalicioneve tjera cilës kanë bajnë hiq me koalicionin shqiptarë. Vetën e për vetën që të sigurohen karrigat dhe pozitat e tyre. Gjithë në rumun qytetar, gjithë ju jeni të vetëdijshëm që në fushatën parazgjedhore, gjitha partitë nacionale kanë deklaruar që janë gatshme të shkojnë edhe me partitë qytetare, disa kanë deklaruar edhe me partitë prosërbe. Edhe janë bë kombinatorikat natyrave të ndryshme, sepse kanë besu që ata do të fitojnë pushtetin, numerikisht do të kenë numërin e këshilltarëve më të madh, kështu që ata do të jenë barësit e pushtetit, i cili do të ishte i krijuar edhe me partinë PDS-it, edhe ndoshta edhe me një parti tjetër. Mirë po, masi që janë humbë pozitat e dëshiruara, apo të cilat i kanë pritë që të fitojnë, shkohet me iniciativ, gjoja alarmohet opinioni marë komtar, që të bëhet një tension kundrejt partive shqiptare që të bashkohen. Duke u përgjeq kërkesës e qytetarëve, ne kemi marë pjesë në të bisedime. Mirë po, ne nuk dëshirojmë që t'jem kurbani i disa politika të fliqëra. Hiqë ma te për ma lërkë në rumën qytetarë, para dy viteve, para një vitit, kur kanë qenë, kur janë organizu zgjedhjet parlamentare, e njajti skenariu ishtë pregadit edhe atëherë. Ky skenar që është tani, ishtë organizu dhe njëherë para një vitit. Ku, në Otrantë, vjenë njëma për i Prishtine, vinë politicien të shumë për i Prishtine, i mbledhin partijë shqiptare, edhe gjithë ftojnë Unionin që dalë prej pushtetit republikanë. Pasi që Unioni refuzon këtë kërkesë, sepse ka qeni vejdishëm që parti tjera shqiptare veç janë në marveshje që atët marrin pjesë në gjeveri, Unioni shpallë si përçarës i kauzës shqiptare. Mirë po, e vërteta së një atër shumë hiqë më atë e përse më zdhët ditve, të dy përfajsus shqiptarë, bajnë pjestarë të gjeverisë, por pa kushte. Edhe me të parën herë, mas 15 viteve, shqiptarët nuk janë përfaqësuar me ministrin e vetë në qeverinë e Malit Zi. Që mos tjetë ma, Unioni,
viktim e trektinave të ndryshme, cilat vetëm qëllim e kanë ruajtjen e pozitave dhe karrigave të veta, Unioni ka vendos që tërhiqet prej tyre bisedime. Në qovë se dikush Shqiptarin e ka kuptu që hajtë të mlidhemi ne Shqiptart, nërsa mshëftëzi apo tërthorazi bat bisedime me parti tjera për Unionin Demokratik të Shqiptarve, Shqiptaria ka një kuptim shumë më të thellë, një kuptim i cili mrena për mrena vetit ka dinjitet shumë më të madh edhe ka nerë shumë më të madh. Atëherë diametralisht dalojmë bot kuptimet e kuptimit shqiptaris për partive tjera nacionale. Unioni Demokratik i Shqiptarve është i mendimit që ulqinit i lypet, një gjeverisje stabile, një gjeverisje stabile e cila do të ketë kapacitetin kadrovik që të përballet me problemet cilat janë dita ditës të urallu në komunën e ulqinit. Jemi një komunë e cila ishtë para kolapsit ekonomik. Dhe mu për këtë arsy, jemi të mendimi që duhet formohet një gjeverisje e cila ishtë stabile, e sigurt, afatgjat, edhe cila ishtë e gashme të përbalot dhe përbalot me problemet e ditës, edhe të përbalot me problemet cilat i ka kjo ulqinë dhe cilin e presin kjo ulqinë. Në qovë se partit në rumën qytetarën, në qovë se partit tjera nacionale, e kanë gjithë tullës, hiqë ma te përse mramë edhe sëtë, që të kontaktojnë me partin pushtet, që të ruajnë pozitët e veta, por nën tavolina, Unioni Demokratik i Shqiptarëve ka guximin, si që ka pas gjithmonë guximin, sepse Unioni Demokratik i Shqiptarëve respekton popullin e vetë, respekton votuesit e vetë, respekton qytetarët e vetë. Për hirë këti respekti, Unioni Demokratik i Shqiptarve, për dalim për tjerve në tavolin, Unioni Demokratik i Shqiptarve ka vendos që bisedimet e me të tjeshme të bajnë me partin e PDS-ut. Në fund fundit është partia cilë ka fitur numër matë matë këshiltarve. Zotrit e në rumun, cilët dëshrojnë të thrasin Shqiptarin le të kërkojnë ke vetë veti, sepse Unioni ka Shqiptari, e ka kultivu kër Shqiptari, që ishme formimin e vetë, por edhe neve personalisht piksonimet kryesore i kena që të ruhet thelbi dhe esenca dhe interesi komit ton të treba.